Ja ku jemi tani të lumtur sepse do të shijojmë receta shumë të shijshme, shumë ngjyrëshe dhe me shumë vlerë mbi të gjitha, tipike për stinën e pranverës, por edhe për stinën e verës që urojmë të jetë sa më afër. Fatjon Hoxha është me mua sot, i cili ka prezantuar edhe pak më parë recetat, megjithatë i ripërsërisim dhe njëherë se kanë gata miq që s'na kanë ndjekur pak më parë. Dhe kemi një supë të ftohtë. Supë të ftohtë, kam zgjedhur për të stin. Një supë të ftohtë me avokado, astravec, kos, lëng limoni, pak ginger. Këto jeten gjitha bashkë në furator, furlohen, kri piper, vaj ulliri. Dhe bëhet kremoze. Dhe bëhet kremoze. Po pse ftohtë? Shijon supa e ftohtë? Pash. Normal, për stinën po. Po të ngrohtë, mund ta shijojmë këtë lloj supe? Jo, këtë lloj jo. Jo, pra, e ka një të veçantë. Kështu që nuk është rastësore. Ndërkohë ti nuk do të mjaftohesh me kaq, por në të njëjtën kohë do të na gatuash edhe një recetë tjetër. Po, patjetër. Kemi një pjatë italiane? Italiane. Spagheti, burrata, patlëxhan dhe tomate të freskët. Gjëra shumë të mira Fationi, kështu që mund t'ja nisësh më një herë nga puna Fation për të shfrytzuar çfarëdo lloj minuti. Patjetër. Ndërkohë nga ana tjetër për të gjithë miqtanë që janë duke na ndjekur, mund të nisësh më një herë nga procedura për të gjithë miqtë që janë duke na ndjekur, bëj thirrje që të bëheni pjesë e lojës tonë me mesazhe, madje jam e bindur ka nga ata që ishin duke na pritur me celular në dorë, cila është pyetja e ditës së sotme. Cila është njësia matëse e lëngjeve? Përgjigjen e sakt, si çdo ditë, duhet ta dërgoni në 56666 nëse na shkruani nga Shqipëria dhe 55099 nëse na shkruani nga Kosova. Atom Computers për sot sjell një shpërndarës wireless, një super dhuratë për gjithë ju që do të jeni fitues deri në fund të këtij minutazhi. Ndërkohë, nga ana tjetër, le ta shpjegojmë pak hapasapi edhe këtë recetë të veçantë të Fationit, i cili është një mjeshtër në të gjitha fushat e kuzhinës, në kuzhinën italiane, po me tradicionalen. Po, me tradicionalen. Po më... Ku jam më i sotë, më tregova? Më i sotë jam moderne. Te modernja. Arsye do t'na tregoj rrugës ka udhëtuar nëpër botë, ka gatuar për njerëz të ndryshëm kudo në botë, megjithatë i rikthemi pak recetës meqense ti kishe përgatitur para praktikës. Po, patjetër. Avokado, kastravec, heqim farat kastravecit. Duhet t'ia heqim? Po, se ka ujë. Përzim të gjitha bashkë këto. Pak ginger. Për pak aromë. Pak aromë dhe me shumë mirë. Sa ke zgjedhur këtu, sa avokado, afërsisht? Gjysë avokado. Gjysë avokado dhe një kastravec. Një kastravec normal. Ndërkohë, i ja dhe gingeri, i cili duhet jetë kështu i pazir, apo jo? Pazir. Ndërkohë, të ndezim uj, pa tjetër. Duhet që të filloj të vloj, ta kemi gati pas taj për makarona të nga duhet, apo jo? Pa tjetër. Edhe një pak borzilot freskët. Një gjysë limoni lajmë. Mba një shënimë të gjitha që po i themi për të realizuar këtë supën e freskët, se tani zakonisht kur fillojnë të temperaturat e larta ne shmangim supën se na jep kështu varë. Shumë zetë. Kjo është alternativa e duhur për të shijuar një supë e cila konsumohet vetëm e ftohtë. Gjysëm në këtë rast. Gjysëm limoni lajmë. Dhe këtu kemi? Kosin. Kosin. Duket që nga kosi që është e freskët. Si supë. Kjo është një recetë e krijuar nga ti apo e përvitësuar nga eksperjenca jote jashtë, më tregu pak. Nga eksperjenca ime, po unë e kam, domethënë e kam munduar ta është ka qenë recetë tjetër, unë e kam. E pra, e ke votuar. I ke vendosur ca kështu gjëra të tjera që lidhen vetëm me stilin e Fationit në të gatuar. Piper. Dhe sigurisht edhe pak krip. Krip. Në këtë rast. Fation, sa vite u bën që merresh me këtë profesion? Që vitin 2000. Që në vitin 2000? 19 vjet. Fantastike, në fakt, një eksperiencë shumë e gjatë e cila të ka bërë të shijosh shumë faza. Uviri, po, nga gjitha llojet e kuzhinave. Greke, gjermane, italiane. Ku e ke nisur për herë të parë? Për herë të parë kam nisur në Itali. Në Itali. E ke nisur tek më të mirë, do thoj. Normal. Atë e më të mirë për mua. Ndërko, kemi hedhur këtu vajnë u lirit. Vajnë u lirit, kri, piper, lëmën e limonit, kastravec, avokato. Kosin. Kosin. Dhe të afurlojmë. Jemi gati për të afurluar. Kjo është faza e parë. E kësaj supe. Pra, kuptova që në këtë rast, nuk është nga të supa të duhet të zjejmë perimet para prakish, por jam produkte të cilat realizohen shumë thjesht, në gjendjen e tyre normale.
Jemi tek supa e ftohtë, por nuk do të mjaftohemi me kaq, duke qenë se Fationi është mjesht në kuzhinën italiane, aty ka nisur eksperiencën e parë në kuzhinë, pastaj ka udhëtuar në Gjermani dhe jo vetëm. Ndërkohë do të furdorë mirë. Që të bëjt kremoze 100%. Ndërkohë nga ana tjetër mish, vazhdoni na dërgoni mesazhe për sa i përket pyetjes së ditës së sotme, e cila është njësia matëse e lëngjeve 566-66 për gjithu që shkruani nga Shqipëria dhe 5599 për gjithu që në shkruani nga Kosova dhe që janë të shumë të mishë në ndjekin edhe nga të gjitha trevat shqipfolse, kështu që leta fitoni këtë shpërndarës wireless i është totalisht në dispozicionin tuaj në këto minutazh me mesazhe. E kemi fulluar tani, më pëlqen estetika me të cilën gatuan. Zakonisht ju shefat e kuzhinës bëni gjithçka lëmsh. Ti nuk je një nga ata, më duket, e ke me merak të pjesë? E kam merak, eksperienca. Çdo gjë në vendin e vet, kështu. Perfekt. Kjo pjesë mbaroi, s'po mbaroi. Tani kemi pjesën tjetër, që të bëhet çik ty krokante në mes. Aha. Kjo është vetëm kremoze. Kemi bërë për pjesën kremoze. Spesa të pjekur në furrë. Të kuq në të rak. Kam hequr nga lëkura, për arsye se organizmi nuk e tret. Po, e vërtet. Mango, avokado prap, kastravec dhe domate, vetëm pa zëmër në domates. Pa zëmër në domates. Ka ujë dhe ujë nuk duhet. Pra gjithçka e ke shmangur që ka ujë. Edhe fare të kastravecit edhe zëmër në domates. Dhe i ke grirë imët. Imët. Do t'i lidhim të gjitha me një tasë dhe t'i marinojmë. Mango, ja dhe speci. Specin. Fantastike. Domatet. Vetëm pjesa e sipërme, pa zemra. Pas ravecin. Dhe duhen shumë imët, a sho që i ke grirë imët fare dhe avokado sërisht? Dhe avokado sërisht. Dhe ja ku e bëm gati një avokado të plot në këtë supën tonë. Dhe kjo prap do, lëng limoni. Dhe do tjetë pak e tharët pra. Për rështinën. Po, stinën, që tjetë... Jo, në fakt edhe supat e ngrota, në i shioj me limon, apo jo? Normal. Japi një këshu shie edhe më të veçat. Kaq me afton? Po thuajse. Po thuajse. Që të mos e thartojmë edhe më shumë se që duhet. Dhe, në rasin konkret, more? Pak borzilok. Borzilok. Freskët. Të vjendera borzilok. Do t'i themi kësaj supe, shumë të freskët. Kripi per. Që do të bashkojt me supën, Fatjo? Sa interesante. Do bëhet si një masë, si tartar, dhe kremi do t'i itet anash. E ndër një pjatë fantastike. Dhe më duket edhe një pjatë kështu, dietike, për ata që janë në dietë. Shumë dietike është. Mrekulli. Edhe që të mos bën të mërzitshme në të njëtën formë të gatuar, apo jo kjo është një variant ndryshe. Por themë tani që nuk duhen shumë barkë, në dalin e spozojnë. Po themë, pra të halë. Dhe ti me rakosesh për këtë pjesë, klientëve të tua, femrave kryesisht. Kryesisht femrat i kam... I keme me rak. Me kam me rak. Ashtu, kështu që gjithë e Fationi nëse do të mbani trupin në formë edhe të kopsëmoni ushim të shëndetshëm. Dhe po më thoi që e ke nisur në Itali, nisi rastësish, apo ti kur shkove në Itali e kishë në mëndje që dojë të merë shkëtusi? Doj një punë, apo jo? Një punë. Më filloj duke përforcuar pasion me orë gjatura. Filove si ndimës, besoj? Si ndimës, normal. Apo jo? Duke qëru që patate. Po, e duke lartë në një pjatë. E duke vjetë që i kësë zanatin. Kishe një shef italian? Po, italian. Dhe kjo ka qenë një ndime se madhe, apo jo? Pasë nga Italia, po, shumë. Sa kohë që ndrove në Itali me këtu? Dy vjetë. Dy vite? Dy vite. Arritë të ishe shef apo akoma? Dy vjetë kam qenë ndimës dhe gjithë vjetë kam qenë shef. Bravo, do me thënë, vetëm eksperienca e parë Italis, pasaj ku shkove, në të rëgo pak. Pasaj erdhe në Shqipëri, ka punu në restorante ndryshme, të mirë filta, të mdhaja, resorte. Filove të kuptoje që këtë profesion e doje, vërtet, ndërkohë dhe gatuaj, më? E kam pasion, shumë pasion. Dhe nuk mjaftove me eksperiencen në Shqipëri, apo jo? Jo, i ka prapë në Gjermani, tre vite në Gjermani. Rastësia. Rastësia pra? Për të një orëvën në ndryshme, kulturat në ndryshme, gatim. Dhe gjdo vën në ndryshme ka eksperiencen e vetë. Të ndryshme, të duhet ditë shka, mund të amarrësh. Ndërkoj që edhe bashkë bisedojmë edhe jemi duke bërë supën, ndërkoj nga anë atjetën ashtë për gati edhe ujë i makaronave. Kemi ma një pjatë dhe një formë. Shtu që? Formën të jetin të utë. Do të avendosim pra? Që quat në gjuhën e kuzhinës tartar. Pa,
tartari i famshëm që servirë në forma nga më të ndryshme. Që mund bëhet me salmon, mund bëhet me ton. E di, ashtu e kemi parë, por në variantin të ndjo, unë në qasë mendova se e marim të që ti kryove tani dhe e hedhim brënda në sopë. Por jo, ja. Servirëja duhet jetë e bukur. Duhet e bukur. A? Pastaj ju si klient mund bëni çfarë doni, mund ta përzieni. Ose në kushtet e shtëpisë mund të mos e bëjmë se nuk e kemi këtë formë. Patjetër, s'ka problem. S'ka problem, mund t'ja hedhësh sipër. Mund t'ja hedhim sipër. Ndërkohë, më trego pak në Gjermani çfarë mësove nga recetat italiane, nuk të pyes se di që ke marrë më të mirën tënde. Nga kuzhina gjermane çfarë mësove ndonjë specialitet? Nuk ka ndonjë gjë të madhe në kuzhinë gjermane. Vetëm mish, patate. Këto janë shumë. I kemi vetë në ato? Këto i kemi vetë. Po, më shumë për eksperiencë. Sa i qëndrove në Gjermani, Fatjo? 3 vjetë. 3 vjetë. Dhe u ktheve pra në Shqipëri. Po. Pra kotë lodhesh në Shqipëri e ke vendi? Normal, në vendi jotë. Ndërkohë, nuk salqi për Italinë ke? Si, po, pa tjetër. I gjithmonë bëj pushimet në Italinë. Po, nuk e ke menduar të rikthesh të punosh atë? Ja, ja. Të pëlqen Shqipëria? Më mirë. Njëz e dashur. Më në fund, një shef kuzhine që thotë më mirë Shqipëria, se zakonisht të gjithë synojnë t'ikin janë shtetit, të punojnë ande, po fati Fationit ka qenë që e ka nisur ande, dhe ta një vjen sjellë më të mirë. Vështirë. E di, shumë e drejtë. Ndërkohë ja ku jemi duke montuar, pjatën e parë, të shohim njerë se ç'do të bëjë Fationi me artin e ti, sepse kuzhina është një art më veta. Dëgjoj Fation, këtë pjatën e ke bërë ashtu bukur, sa të vjen gjuna ta prekësh. Faleminderit. Shumë interesante. Më ngjan pak, kjo quhet supë fresë, por më ngjan pak edhe me një tarator. Që ne bëjmë variantin kos me kastravec, po ti ke edhe më shumë gjëra. Mund bota me holl, mund të jetësh ta shtosh pak ujë, s'ka problem, unë bëra mas më trash, më zbukur edhe me pak. E ke bërë të shkëlqyer. Borzilok sipër. Fantastike, ndërkohë që ti vendos borziloki, unë dua të ndal pak edhe të jap disa informacione në lidhje me produktet që përdorim. Këtu mundohemi çdo ditë ti dedikojmë vëmendje dhe t'ju tregojmë se sa të vlefshme janë ato për organizmin ton. Mango nuk është një produkt që çdo ditë gjendet në kuzhinën ton, por ka arsye të forta përse ju duhet ta konsideroni dhe ta keni atë. Mjet ndryshe si mbreti i frutave. Ato janë të mbushura plot me vitamina, minerale dhe antioksidantë që garantojnë një shëndet të mirë. Për 10 vite me radhë, mangot janë përdorur për të qetësuar dhimbjet e stomakut, falë enzimeve çuditëse në përmbajtjen e tyre. Mango është e pasur me fiber. Kjo do të thotë që nëse konsumoni të paktën një mango në ditë, atëherë është sigurt që nuk do të vuani nga konstipacioni dhe problemet me tretjen. Tani cilat janë vitaminet që përmban mango? Duke nisur nga vitamina B6, vitamina A dhe vitamina C. Mangot janë gjithashtu të pasura me minerale si potas, magnez dhe bakër, por edhe me antioksidant të fuqishëm që neutralizojnë radikalet e lira të cilat shkaktojnë sëmundjet e zemrës, plakjen e parakoshme, kancer dhe sëmundjet e tjera. Vitamina E, gjithashtu që gjendet tek mango, mund t'ju përmirësoj jetën duke ndikuar pozitivisht tek hormonet tuaja. E kuptuam se duhet përdorni mango dhe ne e kemi përdorur sot me Fationin në këtë recet të parë që e përfunduam, ndryshe quajtur një supë e ftohtë. Tani shkojmë tek pjata e preferuar e shqiptarëve. Besoj çfarë do t'i servirësh edhe shqiptarëve një pastë e duan me patjetër. Me stilin italian. Në rastin konkret, si do ta realizojmë? Cilat janë përbërës si patëllxhan, shoh? Patëllxhan, urdhra, tomatet freskët, borzilok, burrata. Ajo burrata që është mrekulli dhe spagheti. Fëndi fare, edhe në spagheti. Por mos humbur kohë. Momentin që bëjmë salsën, edhe në spagheti. Që të zihen patjetër. Por një racion 100 gram. Ai sa duhet konsumoj apo jo? A sa duhet konsumoj një person, al dente mundësisht. Po, se tretet më mirë. Tretet më mirë. Dhe nuk shëndoshin. Po, përveç të tjerash. Unë jetë me sy se e di masën, pa e matë fare. Kështu që? Ndezim tiganin. Të ndimoju? Pa tjetër, mund të njësë është ti me patëllxhanin, ndërko të ndezim pletë kën tjetër. Dhe? Ja. Të duhet pak vaj ullirë këtu? Pa tjetër, faleminderit. Të të ndimoj pak, se mos thua shkova në shtëpin tonë dhe nuk më ndimua fare. Edhe pse këto receta të tuaj që kanë shumë veçanta dhe më tepër duhet jemi vëmend shumë që ti mësoj. Shumë faleminderit. Mjafton kaq vaj ulliri Fatjo? Patjetër. Apo duhet pak më tepër? Edhe pak. Edhe pak më tepër. Dy tetë pinë urdhër për një racion. Janë mjaftueshëm. I shtypim. Që ta marrim më mirë
aromën. Në fillim fare hedhim orzat. Që të lëshojnë ata aromën. Dhe heqim. E nevojshme. Ndërkohë kemi 5 minuta kohë. Mjaftueshëm për ta realizuar? Mjaftueshëm për ta realizuar. Duke qenë se makaronat janë ujin e kishin vluar paraprakisht. Dhe ndërkohë hedhim patëllxhanët. Por ti skuqur. Një patëllxhan të gjysmë gati. Për një racion? Për një racion gjysmë patëllxhan. Gjysmë patëllxhan. Udhërën patëllxhan janë të parat që kemi hedhur. Ndërkohë do të vazhdojmë me domaten e freskët. E cila në këtë rast do të përdoret besoj me gjithë zemër. Po patjetër, po unë përdor një variant tjetër, i heq lëkurën. Shiko, më habiti fare. U mendova se do ta hellësh tek patëllxhani ti. Do ta hedh patëllxhanin, po i heq lëkurën, për arsye se organizmi nuk e tret. Do 2 orë të tresh organizmi lëkurën e domates, specit, fasulet italiane. Dhe tani prit një herë të çoj. E hodhe tek makaronat. Pse hodhe tek makaronat? Po nuk ka problem, shije makaronave, çon. Dhe ti e zbu domaten tani, i hish lëkurën dhe pastaj e pret e hedh tek. Bravo. E shikoni çfarë sekreti. Italianët nuk janë fasulet me kokër siç jam ne. Ato i bëjnë pure. Dhe e heqin lëkurën. Lëkurën. Ti e bën psima. Ti e perand. Shikon, shikon. I kem mësuar disa gjëra ndryshe kështu. Normal. Nga Shqipëria. Ha na thua ndonjë sekret tjetër siç kanë interesante këto. Ne për shumë domatet edhe kur gatuan i përdorin bashkë me lëkurën. Do të vinë në restorant tim, ti provoni. E mirë, patjetër, po ata që më ta ndjekin nga shtëpia, duan ti gatuajnë po të kopjojnë ty tani, po i marrin me shënime, sepse në fakt janë receta të thjeshta dhe pse përbërësit janë ndoshta jo këto të zakonshme, po janë edhe më cilësore dhe më të vlefshëm për organizmin dhe ja ka zier për pak. Për gati pak sekonda domaten dhe ja heqim lëkurën. Në fakt edhe salca bëhet më e mirë momenti që domati është pa lëkurë apo jo. Normal. Lidhet më shumë. Ti sigurisht je mjeshtër edhe në gatimin e peshkut, po themi, apo jo? Aty kam më shumë... Më shumë qef? Më shumë qef. Më shumë se pasta? Peshku është delikat, jo të gjitha, po. Peshku është delikat dhe i bëj variacione ndryshme të peshkut. Salmon, oktapod, levre, kocë... Gjithçka? Gjithçka, mënyrat ndryshme. E kuptoj. Tartar, krudo, i marinoj me panxar. Të pëlqen, pra dhe peshku të gatuash me të. Të kryon variacion, po themi. Variacion, bravo. Ndërkohë unë po kaloj pak atje. Pa tjetër. Sepse kanë nevojë. Presim domatin kubike. Duhet edhe pak vaj apo është mjaftueshëm? Mjaftueshëm. Okej. Patëllxhani ka veti që e thit vajin shumë. Me një herë, ja. Prandaj pyeta se pash që e mori patëllxhani të gjithë vaj. Dhe është rradha. Në fakt, domatja në këtë rast në ndihmon edhe për të krijuar atë anën kremoze. Po, akoma të piqet edhe pak. Okej. Një recetë me shumë shije, edhe kjo e dyta, dhe nuk është nga ato receta se themi shpesher ne. Pse italianët konsumojnë makarona gjatë gjithë kohës dhe nuk shëndoshen. Tërkohë ne shqiptarët hamë edhe shëndoshemi. Së pari është fakti që i gatuajnë al dente dhe që organizmi tret më tepër, së dyti vetëm 100 gram, jo një pjatë mbushur plotë për plotë si duam ne. Patjetër. Shqiptarët kanë sekretet e vogla, por që bën një diferencë të madhe në organizëm. Detajet e vogla bën diferencë të madhe. Prandaj po them, edhe e gatuar në këtë lloj mënyre, kemi vetëm produkte të shëndetshme. Kjo burrata na e prish pak me kalorit, mos zgabojmë, ka pak më tepër kalori? Ka. Kalori, po për një drek. Ndërkohë koha na ka fluturuar dhe 1 minutë kemi, unë nuk e di nëse do t'ja dalim të të ndihmoj pak. Po, patjetër. Apo tani jemi drejt fundit, makaronat. Jemi drejt fundit. I kemi zier. Ndërkohë, kur jeni në televizion, shpëturon koha, duket si kur i gatuan shpejt, po. Ndërkohë ti vazhdo në gatuan, unë duat të ndalën pak tek patëllxhani, për të kujtuar rëndësinë e këti produkti, i cili nuk është një perime, është një frut botanik që gatuhet si një perime. Mbajnë mend këtë gjë. Ka nivele të ulta të yndyrës, kolesterolit dhe kripës. Patëllxhanët janë një zëvendësues ideal i mishit në dietat vegetariane. Ato kanë aftësinë të forcojnë kockat, parandalojnë osteoporozën, reduktojnë simptomat e anemisë, fuqizojnë funksionet e trurit
përmirësojnë shëndetin kardiovaskular, sistemin tretës, ndihmon rënien në peshë, mbajnë diabetin në kontroll, ulin stresin dhe mbrojnë foshnjën nga defektet e lidhjes, madje parandalojnë edhe tumoret. Gjitha të mirat nga patogjani dhe në fakt jemi në sekondat e fundit. Nuk e di nëse do duat një pjatë madhe për ta serviruar? Po, patjetër. Ë? Një pjatë katrore, një pjatë gjatë, cila? Kjo? Një pjatë nga këto këtu. Po. Do kisha shumë dëshirë ta servirnim, por në fakt koha na ka mbaruar Fation. Edhe pse me këtë burratën e di që do të ishte diçka ndryshe. Mbaruam të Fationit, po ja falim edhe një minutë. Shpejt, se duam ta shohim këtë pjatën të përfunduar. Dhe pasi kemi zier makarona, duhet i hedhim aty. Tek domatet, ë, tek patullxhani dhe tek kudra. Al dente. Pak borzilok. Borzilokun e paskem me rast. Pëlqen. Ta përfshish në gatimet e tua. Shumë faleminderit. E lidhim pastën. Dhe ja. Ne servirim. Është gjithçka gati. Me një shije fantastike dhe një mrekulli. Burratën do t'ja vendosim sipër? Sipër, po. Hajde vendose shpejt ta shohim. Para se do të them faleminderit, sepse burrata është edhe e veçanta e kësaj pjate, ja. Një mrekulli të lumshin duart Fation. Voilà. Ja, ja dole mban edhe në televizion të gatua shpejt, mirë, edhe në mënyrë fantastike. Ishte kënaqësi që do të kishim sot. Dërgoj mi shkëputemi vetëm për pak publicitet, vazhdojmë me temat e tjera të emisionit në shtëpinë tonë.